Kjo çështje gjyqësore nuk kërkon të procedojë UÇK-n dhe nuk i akuzon të gjithë anëtarët e saj. Akuzat ngrihen kundër katër vetëve. Shumica e anëtarëve të UÇK-s nuk kishin të bënin fare me këto apo me krimet për cilat ngrihet akuza. Hashim Thaçi erdhi disa herë fshehur azi në Hagë për të dhënë prokurorëve të ZPS-s një intervistë të zgjatur në të video incizuar ndëruar gjykatës. Ju sugjerojmë t'i bëni vetes këtë pyetje. Përse zoti Thaçi erdhi këtu në Hagë dhe bëri këto pretendime të rreme sa i takon rolit të tij gjatë luftës dhe lidhur me UÇK-n? Çfarë po përpiqet të fshihte?